Totalisht të panevojshme, sepse ju e dini që ka pasur vonesa të jashtëzakonshme. Apo vetëm nëse mund është pak me. Faleminderit. Ka pas vonesa të jashtëzakonshme në krijimin e institucioneve. Dhe besoj që kjo është edhe një tentim tjetër për vonesa, të cilat, siç e dini, e kanë dëmtuar interesin e Kosovës. Janë bërë shumë muaj pa qeveri e cila do të kishte mandat të plot kushtetues, sepse, siç e dini, me ligjin për qeveri, kompetencat e qeverisë në detyrë janë të limituara. Kështu që është në interes të Kosovës që sa më parë, tash pasi që Kuvendi është konstituar, në përputhje me aktgjykimin e fundit të Gjykatës Kushtetuese, që të kemi një qeveri me mandat të plot. Krijimi i qeverisë pastaj varet tërësisht nga koalicionet mes partive politike dhe aty si presidente unë nuk mund të ndërhyj. Besoj mund t'i pyesni partitë deri ku kanë arritur me këtë çështje, mirë po, është në interes të gjithë qytetarëve tonë pa dallim etnie që të kemi institucione me mandat të plot kushtetues, kështu që vonesa e Listës Serbe, e se si jena në debat. Kështu që vonesa e krijuar nga, që po tentohet të krijohet nga Lista Serbe, i dëmton interesat jo vetëm të Kosovës si shtet, por edhe të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës, përfshi edhe të serbëve që jetojnë në Kosovë. Tash sa i përket vendimit të Gjykatës Kushtetuese, gjykata e ka lirinë dhe pavarësinë e plotë që të vendos në përputhje me kushtetutën, kështu që unë nuk mund të supozoj se cili do të jetë vendimi final i gjykatës lidhur me kërkesën e Listës Serbe. Vrojtimi im ishte në kontekstin politik dhe të të drejtave të qytetarëve tonë, pra çdo vonesë tutje i shkel të drejtat e qytetarëve tonë. Sa i përket përpjekjeve të partive politike, po rikthehem pak te përvoja ime kur kam qenë edhe unë në parti, shumica e këtyre diskutimeve mes partive politike ndodhin prapa dyerve të mbyllura, shpesh herë ju e merrni vesh shumë vonë, madje nganjëherë edhe ne që ishim në parti e merrnim vesh shumë vonë. Ju kujtohen disa prej koalicioneve të tilla, pra unë nuk do të sugjeroja që nuk ka përpjekje, sepse vetëm pse ne nuk i dim, nuk do të thotë që ato nuk janë duke ndodhur. Nuk jam e sigurt në qoftë se ka përpjekje, në qoftë se ato janë të mjaftueshme, sepse si presidente nuk ndërhyj në diskutimet mes partive politike, sepse vim deri te një situatë e tillë ku as partia e parë dhe as kushdo që mund ta ketë mundësinë e dytë, sepse ajo është në diskrecion të institucionit presidentës, nuk arrin, atëherë janë afatet e caktuara me kushtetut, por edhe me aktgjykim të Gjykatës Kushtetuese. Ka disa aktgjykime në fakt lidhur me këtë temë që e qartësojnë këtë çështje, por pastaj afati që jepet është 30 deri 45 ditë. Dhe këtë datë unë do ta vendos në përputhje me interesat e Kosovës dhe pas konsultimit me partitë politike.